Kryetarja e Kuvendit Elisa Spiropali u prit këtë të hënë në një audiencë të veçantë nga ati Shenjtë Papa Francesku. Në takimin e veçantë me kreun e Vatikanit e shoqëruar edhe nga ambasadorja e Shqipërisë pranë Selisës Shenjtë zonja Majlinda Frangaj, kryetarja e Kuvendit i shprehu shenjtërisë së tij, një falenderim të thellë për kontributin e paçmuar që ka dhënë në mbrojtjen dhe lartësimin e vlerave të humanizmit, solidaritetit, drejtësisë shoqërore e paqes dhe për dashurinë e tij për Shqipërinë, e cila i ka dhënë botës Shën Terezën. Spiropali i falenderoi edhe për bekimin e 38 martirëve të Kishës Katolike për kujdesin e veçantë për besimtarët dhe bashkëtesën e tolerancën fetare në vendin tonë, të cilën ati Shenjtë ka vlerësuar si një trashëgim historike të njerëzimit. Ky takim vjen në 10 vjetorin e vizitës historike të Papa Françeskut në Shqipëri. E para ati jashtë Vatikanit me marrjen e detyrës, ati Shenjtë u prit nga mira njerëz në rrugët e Tiranës. Këtë vizitë ai ka përmendur shpesh për shkak të mesazheve që përcolli. Papa Françesku ka kushtuar gjithnjë vëmendje vendeve të vogla dhe që kanë pasur një histori të mbushur me vuajtje.